Meclisi i Ramazanit. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Falemdërimet, adhurimet dhe ibadetet i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu ve Gjelejelaluhu. Selamat, salavat dhe përshëndetje tona më të ngrohta, më të përzemërta, më të sinqerta i dedikojnë Muhammedit alayhi salatu ve selam, familjes së tij, shokëve të tij dhe mbar umetit që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar besimtarë, falemdërojmë Zotin për krejt mirat që na ka dhënë dhe me këto ligjërata i dedikohen muajit të bekuar të Ramazanit. E lutim Zotin e plotfuqishëm që agjërimet tona, ibadetet tona mbrenda këtij muaji dhe çdo gjë që e bëjmë për Allahun Azza wa Xhel, e lutim Zotin me naj shumë fishue. Gjunat tona të mundshme që kemi bën këtë dynjë, Allahu më naj fal, me naj gëzu zemrat tona, me na bë për atyre me të cilët Zoti plotfuqishëm është i kënaqur. Patjetër selamët ja dedikojmë të gjithë atyre teleshikuesve të cilët po na ndjekin nëpër platforma të ndryshme, nëpër televizione, etj. Etj. Dhe selamët qofshin mbi juve, mbi familjet e juja dhe mbi gjithë ata të cilët e duan Islamin, ja duan të mirën Islamit dhe të cilët angazhohen për dinin Allahut Azza wa Xhel. Ligjërat të sotshme kemi shpjeguar në lidhje me ato që kemi lajmëruar ligjëratën e kaluame, cilët janë banorët e Firdosit. Fjala Firdos nën kupton njonin prej gjenneteve më të larta i cili gjendet nën arshin e Allahut Gjeleshanu wa Gjelejelalu. Dhe ka thonë Muhamedi a.s. shumë qartë, shumë mirë dhe shumë pasër, ka thonë kur boni dua, kur ta lypni gjennetin, kur boni dua, kur ta lypni gjennetin, lypne Firdosin, ta sa janë është në lartësit të larta dhe është nën arshin Allahut Azza wa Xhel. Për këtë arsye, Firdosin për me arrit, qka duhet më konë, është një kusht. Gjenneti është i mirë, i pasër, i bukur, dhe në to hynë vetëm të mirët, të pasrit dhe ata të cilët Allah Azza wa Xhel do t'i zbukuroj me hijeshi, me pasurie, me të mirat e botës e përhershme. Kushti vetëm dhe fillestar për me qenë prej banorëve të gjenetit është me dash gjenetit. Për më konë prej banorëve të gjenetit o duhet me dash gjenetit. E për me dash gjenetit duhet me punua për gjenetit. Kur ta donë, kur fillon me dash gjenetit duhet me punua për gjenetit. Punët e tua, angazhimi yt, duhet më konë konform porosive në të cilat Allahu Gjeleshanuhu e Gjelejelaluhu ka urdhërua që ti me fitu e gjennetin. E me fitu gjennetul Firdosin është punë e madhe. Është punë e madhe, sepse neve për gjennetul Firdosin dhe për gjennetin dhe për gjenemin dhe për botën e përtejme informacionët i kemi të kufizuara veç aqë sa ka dashur Allahu Gjeleshanuhu e Gjelejelaluhu. Mendja jonë, truni jonë, logika jonë, nuk mundët dhe nuk është në gjendje me përkufizue performancën dhe aktivitetin që qëndronë mrenda gjennetit. Nuk e kemi mundësi. Sepse, që ka që kemi veç për këtë dynjo. Syni jonë nuk ka pa kur që ashtu, veç jonë nuk ka dëgju kur. Dhe, mendja, masi nuk është në gjendje me përkufizu, neve do të flasim vetëm se cilët njerës Allahu Gjeleshanu i ka specifikuar në suretul mu'minun, në suren e cila fletë për besimtarët, se cilët njerës i ka specifikuar 11 ajetet e para të cilve u takon mu fut në Firdos. Ligjëratën e kalume e specifikuam edhe thamë nga dal, thamë se kur ty ta tërhek vrejtën dikush ose ta mëson një gjo, thot me dash babën o qështu, me dash nonën o qështu, në fund qka? E kalosh testin, e kalosh provimin. Neve kemi të kaluat provimin. Këtë studentat në zonësat mundohen, ku nuk e din, diçka në tavolin, me pas me vjedh, diçka e pysin, me i kolegë, që shonë, kjo, që shonë, ty Allah Azza wa Xhel ti ka pru të gatshme, ta ka pru të gatshme, krejt raportin ton, ta ka përmledh mrenda Kur'anit, se si ti duhet mu sjedh, për çka? Për me e fitu e qëtë gjenet. E për me fitu qëtë gjenet, e para thashtë dhe në fillim, duhet mu konë prej atyre të cilët, ti e donë gjenetin, e ki e synim gjenetin. E ki e qëllim me arrit gjenetin. Njeri o ka synim këtë dynjo, për shembull, më u koni shkolluat. A i gjalliri atje që është i pa martuat e ka synim me gjetë një nusë më martua. Ky tjetri e ka synim me marrë lejen e kerët. Ky tjetri e ka synim me ndërtu një shtëpi. A i tjetri e ka një synim me rritë fëmijët. Ky tjetri e ka synim me përmbyllë jetën e vetë, pleshninë e vetë, me përmbyllë si muslimani ndershëm që ja fali namazin. Edhe islamin,
edhe gjennetin me fitue, duhet me qenë mranda islamit edhe me pas si synim gjennetin. Kur ti e kje si synim gjennetin me arrit, atëherë e arrin inshallah me lejen e Zotit. Sepse në momentin kur ty i kërkosh Allahu xhaleshanu, o Zot më jep xhenetin, Allahu vetëm ta ka dhënë njënën prej sinjaleve që ty ka me të bëj prej banorëve të xhenetit. Se ti nuk po i lutesh kërkuj, nuk po i lutesh askuj për kuj, përveç kuj, përveç Allahu xhaleshanu me ta dhënë ato që e zotnon veç Zoti i plot fuqishëm. E Zoti i plot fuqishëm në ajetin e parë në suretul Mu'minun ju drejtohet të gjithëve dhe ju thot, me të vërtet kanë shpëtuar besimtarët. Me të vërtet kanë shpëtuar besimtarët. Prandaj, çdo njeri cili futet në xhennet, është i shpëtuar. Azet Jashja pyeti pejgamberin, i tha, ja Resulallah, më kallëzo, kur njeri është rahat? Kur njeri ju gjendet rahat edhe komod? Pejgamberi Allahut i tha, në momentin kur e kthejmë kryetën mbrapa, edhe e kalon urën i siratit mbrapa shpinës. Qatë moment që në duart e dyrët e gjenetit. Neve, njënën për ligjatave para prake, në filim, atje spjeguam që për gjatë muajit bekuar të Ramazanit, është një port, është një derë në të cilën quhet rejan dhe futën banorët e gjenetit. Paramënoj ty me të qelë krejt portat e gjenetit në të cilat Allahu Gjeleshanu e Gjelejaralu i ka para pa për ty. Paramënoj me të qelë krejt dyrët e gjenetit. Ti je i namazit, ti je ke dashë nënën tonë dhe babën tonë, ti je për kujdes për jetimin, ti je ke agjeru mujnë e bekum të Ramazanit, ti je ke falë namazut duhan, dhe kretë portat me të qelë për ty, dhe më futë në gjennet, ku ke pa ma mirë, ku ke pa ma mirë. Dhe përdojtë Allahu Gjeleshanu, në ajetin pasus, elledhine hum fi salatihim khashi un, Allahu Gjeleshanu përdojtë, të cilët janë të përullur në namazët e tyre, janë të shpëtuar, shpëtuar besimtarët dhe, cilët besimtar të cilët janë të përullur në namazët e tyre. On shumë e rëndësi se do të ashojmë përfundim atjena në ajetin e 19, do të ashojmë se Allah Azza wa Jalla prapë përfundon me namaz. E hapi janë të shpëtuar besimtarët, cilët besimtar ata të cilët janë të përullur me namaz. Para më ne farë rëndësijet madhe i ka kushtu Allah Azza wa Jalla. Për më konë banori gjennetul firdosit, kushti, masi e ke pas synimin, dashnin, e ke pas bindjen që Allah Azza wa Jalla ta jep etjere tjerë, konga me qenë prej namaznive. I pari, kanë shpëtu besimtarët të cilët janë të përullu në namazët e tyre. Andaj, namazë muslimoni sa vakti i ka mi falë, obligative i ka 5. Mrenda ditës, mrenda javës, gjumane ka. Dhe me këtë obligimi i namazëve, përfundon. Bajrami këto janë sunete. Neve po flasim për farzët, për ato të patjetërsueshme që i kemi. Andaj, o shumë e rëndësishme gjithse cilit besimtar, nonave tona, babalarve tona, motrave tona, ju që përna dëgjoni, shfrytëzoni këtë mujt bekum të Ramazanit, edhe filone edhe fali namazin që ta arrini gjennetin. Dhe vazhdon, Allahu Gjeleshanu e Gjelejralu thot, walladhina hum anil lagwi mu'ridhun. Thot Allahu Gjeleshanu dhe të cilët shmangën nga e kota. Jon të shpëtuën besimtarët, ata të cilët janë të përullur ndaj Allahu Gjeleshanu dhe të cilët e shmangin të kotën. Ka thonë Allah e mëshiroft i bën Kethirin e së qaron mirë këtë ajet të Kur'anit edhe thot Allahu Gjeleshanu ka pas për qëllim kur ka thonë të kotën ju largu punëve të kota, ju largu të fjalëve të kota, veprimeve të kota, angazhimeve palidhje që neve i bëjmë ditët e sodit, tham ju largu këtyne. Sot me bo mi pyt besimtar, pse s'po falësh, Allah be hoqë, s'po më del koha më falë. Ta mërmendja se për hoqën po falët. E që në realitet duhet më falë për Allah në zogjen. Ndërsa të njëjtën moment, kur rish, kam e të kazu për emisionet që frenu me ku e di unë Big Brother për putën, babala, emisionet kësaj natyres të cilat jonë degenerim për masën dhe për poplin, pa dashur në bërë klanë. Që të jënë punë të kota, punë e kota është definimi i panevojshëm. Punë e kota është ose llafet kota është kur ti pa lidhje rish me një mezhlis në të cilin nuk përmendet fjala e Allahut Azza wa Jall. Kurse piçtit mezhlisit përmendet fjala e Zotit dhe Zoti është i kënaqur me këto. Andaj prej banorëve të xhenetit kongën edhe ata të cilët i shmangin ka punët, veprat dhe fjalët e kota. Dhe vazhdon Allahu Xheleshanu thotë dhe të cilët e japin zeqatin. Kënga shumë e rëndësishme, mas namazin, mas veprave dhe fjalëve të kota, ata të cilët e japin zeqatin. A dini që sot bota numron mbi 2 miliard musliman. 1/3 e botës janë musliman. 1/3 e botës janë musliman. Vetë që ta musliman me bo me dhonë, vetëm 2% me dhonë zeqatin.
Jo vetëm brenda muslimanëve që nuk kishte me pas fukaren. Jo vetëm brenda muslimanëve, komunitetit musliman, po edhe në botë nuk kishte me pas fukara. Me bo me dhon zeqatin, sipas parimeve dhe sipas cërvove, edhe mu menaxhuë çashtu çu shkërkon Allahu xhaleshanu xhaleshan. Dhe ata të cilët e japin zeqatin, la ilaha illallah, paramënoje banorit xhenetit nuk kanë. Po ti që s'ki me dhon zeqatin, nuk japish llogari. Zeqati dhe haxhi janë krye kput lidhme për ata të cilët kanë mundësi me dhon. Ose kanë mundësi për me mërin haxh me shkue. Ti që se ki mundësin, Zotis të merë në përgjësi për ato, të cilën nuk e ki mundësin. Andaj prej banorëve të gjennetit, kongan edhe ata të cilët e japin zeqatin. E zeqati je për në dy, i bën këthiri pra vazhdo me këtë koment, këti ajetit, thot në dy forma je për zeqati. Zeqati je për në pasuni, edhe zeqati je për në të gjitha punët e tua që ti mu largu prej mkateve. Mi dhonë zeqat vetit, për shkak qysh, për mu largu prej mkateve, për mu largu prej këshijave, për mu largu e prej punve të ndyta, e japi zeqatin momentin kur abstenosht i pisa, jo, kjo është haram. Fjale haram, është fjale, që me këtë përkëtë në gjuhën Shqipe, është e ndaluar. Ato të cilën e ka ndaluar Allahu Gjeleshanuhu wa Gjelaluhu. Dhe vazhdo në Allahu Gjeleshanuhu wa Gjelaluhu thot, wa ledhina hum lifuzhujihim hafidhun. Thot Allahu Gjeleshanuhu, dhe të cilët e ruajnë derin e tyre nga mardhonet e jashtë liqme. Për më kom banor i gjennetit, po duka dhe qka me bo, përveç se me fal namazin, mu rujt për fjalëve të kota, me edhon zeqatin, po duka dhe mu rujt prej mardhonjeve jashtë martesore. Subhanallah. Sot të na, me bo me marrë dhe me këqyrë, edhe më renda familjarëve tonë, edhe në rrugët tona, edhe në misionët tona, edhe në shkollat tona, edhe ka mos ka zhveshje të madhe, degenerim të madhe, në rrujtë Zotit plot fuqishëm. Sot proklamohet prostitucionin të gjitha drejtimet. Dhe Allahu Gjeleshanu ka thonë, wale ato krebu zina me një ajtë kuranor tjetër. Thot, dhe mos ju afroni zinas, nuk thot mos boni, pas mos ju afroni, e që në realitet e ka për qëllim qëto punët që në ditët e sodit neve po ishojnë për shdo ditë. E të cilat po bohen, edhe mandena në rujti lumja Allah, po në ndodhin fmi të braktisur me të madhe, po në ndodhin abortime me të mdhaja, dhe si mas disa statistikave, gjdo 2 sekonda në bot abortohet nga një fmi. Mos tom gjdo 1 sekonda, gjdo 2 sekonda, njën 2, për deri sa neve po folim, me qinda fmi ndoshta jenë abortuar. Dhe kjo krejtësisht si pasoj, ndoshta e mardhonjeve jashtë martesore. Allahu Gjeleshanu vazhdojnë edhe thot, element tjetër, apo cilësi tjetër e banorëve të xhenetit për marrit xhenetul firdos njën, thot, atyre të cilët flenë vetëm me gratë e tyre, apo atyre të cilat Allahu Gjeleshanu ja kalon zotrim për të cilat nuk janë të qortuar. Me tash grunë tonde, me nëru grunë tonde, me flejt me grunë tonde, me pas raportet mira me bashortën tonde, lum aj i cili ka mukon banorit xhenetit. Të na, paramenoj, me po me të thirë një shokën telefon, e, ku jebe, a, be, aronve, që sa s'kun pa Allah i trujt e dasht, pa ty t'kom vlabe, ty t'kom mësme Allah i që përblef, ta në këne. Të thirën nona telefon, ku jebe në nush qyshje, a e mirë, ku thirën baba, ku jebe babush, be, thirën motra, thirën shoki, thirën shoqa, ku jebe qik me moti, si jemi pa na, kur të thirë ruja, a, be, shakiti, shakit telefon, si të thirën telefon, shakit, be, shakum shurdosh, palitin telefon. Allah o zëgjel pi banorve, pi cilësive të banorve gjenetit, për edhe ata të cilët e kanë si destinacion vendin, shtratin, vetëm të bashortët e veta. Dhe ato të cilat i kanë zotrim, e të cilat Allah o zëgjel nuk i merë për qërtim. O shumë rëndësishme me ditë të në vlazni. Ndresh në njetin e juj, dunja ato të cilat Allah o zëgjel ja ka bo halal dhe do tini pre banorve gjenetit. E thot ma poshtë Allah o gjeleshanu, e kush kërkon prej tyre të tilët janë shkeles të kufive, e kush kërkon prej tyre, diçka më shumë, në rrujtë Zotit plot fuqishëm, është shkelës i kufive, sa Allah Zogjel ka vu kufi, qëtu është fundi, prej qëtujt e temas, nuk ka tjetër. Në ajetin pasus, Allah Gjeleshanu thot kësuna, dhe të cilët ruajnë ato që janë besuar sendet, ose fjalët, dhe ruajnë detyrimin e marë. Banor të gjenetit janë për ata të cilët i ruajnë ato që janë besuar. Paramenoj e ku ju besu, për shembull politikanit ju besu shteti, dhe a i bon hajgare me shteti, e merë në përkom. Dhe ku neve dalin flasin për prinsin e drejt që është duhet më konë, dikush neve në merë, a ke dalë kundër filon politikanit me foltia,
O, jo be burë, s'kum dalë kundër asni politikanit me folë. Po vetëm si musliman, po ka zhë që prisi drejt, sepse prisi drejt du të më konë gjenet li. Inshallah me lene Zotit. Pa mënoj t'ja ke besu e filon politikan, t'ja ke besu shtetin, pasunin, ja ke besu e politik bërjen, ja ke besu e shkollat, ja ke besu e arsimin, ja ke besu gjitha, gjitha. Dhe ai nuk e merë në besim. E ne përkomën edhe bën hajgare me ta. Laj, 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 naruj Zotit. Tu ka besu pozicioni si mjek dhe ti e marë merësh me rëshvete. Tu ka besu pozicioni si hoqë dhe ti nuk e krysh obligimin ton si hoqë. Nuk e japish hakun, me qa sa ki mundësi me dit, gjithmonë po thrasin. Tu ka besu pozicioni si profesor dhe ti stanin, herë shkosh, herë shkosh, herë e bosh punën që shduhet, herë se bosh. Nuk ki e synim për hirtë Zotit me i bon këto. Andaj Allah Gjeleshanu përthot, ata të cilët jonë banor gjenetit, jonë ato të cilët ju kanë besu atyune dhe i kanë rujt, sendet ose fjalet, punët ose fjalet, edhe një fjal me ta thonë, ti dush mu konë një rujt i qasaj fjales. Ta ka thonë dikush një fjal, a ke pa vlaznive tonë, dikush ja thot një fjal, pap, mësë ta njën, ama ke thonë mu ka vdek që kjo, kur dalish, ketë dyonja kanë marrë vesh. E kjo nuk është cilësi e banorve që do ta fitojnë gjenetin, Gjenetul Firdosin. Po do tjetë cilësi në arrujtë Zotje dyftyrçave, hipokritve e tjere tjere. Dhe i ruajnë detyrimet e marra, që ato që i kanë ngarkuar për mi vete, kanë mirujt me sinceritet plot. A jeti pasus është dhe të cilët i kryejnë regullisht falje. Qyra Allah Zotje në filim, ju kujtohet kër ju thashe e filloj me namazin, kanë shpëtuar ata të cilët e fali namazin. Dhe këtu në fillim, në fund që apëdhot, dhe të cilët regullisht e bëjnë falje. Nuk e bëjnë me copa-copa. Allah Zot Gjell kër i spjegon cilësit e hipokritave, këtu jemi të i tërguhe cilësit e banorve të cilët kanë me shkun Gjenetul Firdos. Nësa kër i spjegon cilësit e hipokritave, Suretul Maun thot, mjerë për ata të cilët falin namaz, e ledhina hum ansalati im sahun, e ledhina hum jura unë, o jem në unë el maun, mjerë për ata të cilët falin namaz, da i namazit e tyre nuk janë të kujdeshën, e bojnë sa për sy e faqa. E lanë copa-copa, e bëjnë kalimthi, e bëjnë shpet-shpet, nuk i bëjnë ruku që shduhet, nuk i bëjnë sejgjës, nuk i bëjnë regullisht namazet e tyre, e kjo është problematika kryesore. Andaj, Allah Azza wa Jalla ka fillu me namaz, ka përfundu me namaz, para mënone sa serios është namazi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, momentet e vdekjes, kur po i binte të fikët për temperaturës së lartë, e qelën perdën e vetë, edhe i thot pranishve, thot ngrenja afër, ta shoj metin tem, e ngren afër, edhe thot namazin, falin namazin, e marrin thot në qitin me falin namazin, së mundën me falin namazin. Qashtuna në momentet e fundit, 5 ditet e fundit, para se me vdek, e kapin qashtu zhak, komët zhak i shkojnë, për me qitin me falin namazin, namazin në momentet e fundit vdekjes. Dhe neve sot bëjmë hajgare me çështjen e cila na çon Xhenetul Firdos. Allahu Xhaleshanu e përfundon me ajetin Kur'anor, thotë të tillët janë trashëgimtar të Firdosit. Që to grupe që i përmendëm, namazlit, ata që japin zeqat, ata të cilët ruhen prej zinas, ata të cilët kujdesen për këto, për ato që i përmendëm, thotë të tillët kanë mukon trashëgimtar të Firdosit. Trashëgimi e përhershme në Xhenetul Firdos kanë mukon përherë me ekzistua. Allah Azza wa Jalla mundsof me qenë prej banorve të Xhenetul Firdosit. Unë jam i bindur se besimtarët si ju që jeni brenda xhamisë, e muslimanët si ju, elhamdulillah Zotit jeni të përmbajtur brenda qyne. Ju e falni namazin, e besoni Zotin, e keni për synim xhenetin. Juve të gjithëve jepni zeqatin kur e keni mundësinë, juve të gjithëve i doni punët dhe angazhimet e mira për hir të Allahut. Ju i keni bashortët e juja që i keni gra dhe nuk ju intereson granim tjetër. Dhe kjo do t'ju bën inshallah për xhenet, për banorëve të Xhenetul Firdosit. Këtë ja u dëshirojmë me të rishikuesve tonë dhe të gjitha atyre të cilët janë prezant edhe të cilët nuk janë prezant, duke dashur që kur të ringjallemi gjithë afër Muhamedit alayhis salam me punë dhe veprat e hajrit, edhe të na bëj prej muslimanëve. Dhe kush ringjallet afër Muhamedit alayhis salam, kanë pyet, çka ka të mirë në xhenet? Kan thonë, "To, për të mirave është Muhamedi alayhis salam." E mund ringjallet afër Muhamedit alayhis salam do të thotë se ti mund ringjall në xhenet. Allahu na mundsoft me arrit xhenetin e na bë prej besimtarëve të mirë. Esselamu alaikum deri në emisionin e ardhshëm.